concretă, de finanțe, să ție ce am o categorie că nici CV, nici prezentime, nici profesional. Din ce ar CV? Ce aș vrea CV? Ce aș vrea CV? Curiculum vitae, ce vin la fel la tine, de vă ta një qkim, prezentimi jetës i suaj profesionale dhe private. Për të një profesionale, flasën e pjesën e ekspezi si një një qoftë në edukim, qoftë edhe nga tregu i punës, si nga sektori privat, se private ka të bëjë konvenci, dhe shëtë të di se qëfar dhe i plerësh, ju si person të dhe në tonë, në fejtësonës. Mos u tojë një qëpëse aplikoni për një kompani amerikane, e kompani amerikane të që të nisni, një resume. Resume është një dhe gjë, do në CV përdojnë në anglisën europiane, që është kurikulum vitae, se resume përdojnë në gjuhën anglisë amerikane, amerikane dhe përdojnë, për ka ti një kuptim. Cover letter është një gjuhën anglisë amerikane, dhe thamë është letra e parë që shkonë në aplikacionin e kurs, se motivation letter përdojnë në Europë, dhe ka të motivacionin në mundën që jo aplikonin. Si e shja terminologi që ka politik kuptim, po përdo në ndryshme, në redhe ndryshme. Ta i të flasim, do bëjmë një prezent një këshu një diskutim shkurtër, do rinë një fundërës, një kompanija që regulton një kamarier në një lokal në blok, blokt. Në blok të një skarën si cili është e klub ose restoran, të duhet një kamarier, duhet të din nga ju, cilat janë të gjitha aftësit, kompetencët, eksperiencët që janë të domosdoshme, i me shkumëtës të shkumëtës. Dhe të pëlqyesh me që diket një person, një kamarier në një lokal të blokë. Në të këto janë mast, pa tjetër t'i ketë, kompetenca, dije, shkatsi, se këto janë, po i pati e po në klamat pusur është. Rëfësi ka, nuk e me ndodhë. Të ndajmi në dy grupe nga 4, 5, jo, dy grupe nga 3 vetë, të diskutoni pak shumë grupë, e rrimi një listë të kompetencave, të shkatsive, të afsive, që t'i ke një kamarie në blokë, një listë të gjatë, ato që janë të domës doshme, pa tjetër, e të përqyëshme, që po i pati, okej, e për më të punësueshme, po si pati nuk e me mdojtë. E ke një qarë, punimi? Okej. Tre, parë punim bashkë, dhe ju të fundit, punim bashkë. Fërdojmë një list, gjithë afsish dhe kompetencave, edhe pastaj flasim, diskutojmë shumë e zërë. Flasim për kamarieve një klub në blokë. Gjeni ju që fa klubi është, mund t'jetë restoran, mund t'jetë klubi thjesht, është fjallat për blok. A mund t'a formë një pashtë, dhe në formë një që klubi? Leti kërë të pse është eksperienca e rëndësishme? Sepse duhet. Listin. Pse është eksperienca e rëndësishme? Ti kamarieri. Sepse në lokalin e blokut ka shumë lëvizje. Në qoftë se ka një aftësi, kjo është shumë e rëndësishme për kamarieri është eksperienca. Për shkak se kamarieri është brand për vete. Keni patur një rast, ku shkojnë në një klub dhe familiarizohen me atë kamarierin.
dhe kur lëvizën pastaj personi nga një klub në klub tjetër, tendenca është edhe ti merr fletën me veten, sepse ka marrë persona të shkojnë e disa kafe ka, për shembull, prej këtu drejt te kllogu 1000 kafe. Ka. Ju shkojnë vetëm sepse ngjeni më afër ose ngjeni më mirë me një kamarë të veçantë. Eksperjenca e mirë është shumë e rëndësishme, edhe eksperjenca e keqe, nëse dikush është larguar nga puna për shkak se ka një mësim të keq ose vjet ose kjo çfarë, është e rëndësishme. Edhe eksperjenca e mirë, eksperjenca e keqe janë të domosdoshme të dimë ne për ne problemin e kanë. Tjetër? Ha, kurrë. Të di të komunikoj, shumë komunikimi. Dhe çfarë kam një vërejtje të madhe në Shqipëri, më dhe nuk ka asë një kamarier dhe i tani që jam ullur për kontun e që ka si komunikimi. Dhe më thamë, vjen ka majhë të tavolinën, dhe rinë në tavolinën asë një gjësë fetë, a që dhe marrë shme jeni. Dhe më thamë, nuk ka asë një dita, ose asë jeni, ose thjesht ato janë pyetje retorike që nuk duhet personi të thotë, o, po, unë kam një probleme, ti çfarë problemi, ti çfarë halli. Thjesht duhet të jetë për edukat, po, të bënë që klienti të ndjehet mirë. Ka kamarier, jo ka, po shumica e personave që janë futur edhe këtu edhe jashtë vin edhe çfarë do të thonë, shpejt. Do të sigurisht e këtë detyrim që futesh në lokal e mund të prosesi një kafe. Do të thonë, sot në Tiranë ose në Tiranë, po shoh vend ka shumë ofertë në ndaja klubesh dhe kafesh. Kto janë me vetëm me tepric. Dhe pse duhet u të shkrimë nëse kamarier nuk ka si komunikim. Komunikimi është rëndësishëm. Tjetër? Të zotëroj dhe gjuhën angleze për në të njëtim. Do të zotëroj gjuhën e huaj. Gjuhën angleze. Gjuha angleze është domosdoshme. Çdo lloj gjuhë tjetër është e pëlqyeshme. Në qoftë se një fitalishtë, nuk ka një çfarë, gjermanishtë, është e pëlqyeshme. E bën akoma më të mësueshëm. Po gjuha angleze është pse është mast? Pse është domosdoshme? Sepse në qoftë se ka një vend ku mbledhet të gjithë trupi diplomatik i huaj është bllok. Dhe që ose ju vjen një Amerikan, një Angles, në të ishtë pavë, në rëndit të komunikoni atë pjesën bazike, atë e s'kejnë si shërbemi. U në të këtë du të personi të di fluent në të jetë anglisht. I po thjesht të di të komunikoni në të në teori po, të rëndit basë. Pa në po të një, gjuhë në Angleze, të është të mos noshme. Bashkë të kompjuter. Gjuhët e huaja, gjdo gjuhë tjetër, është plus. Këtë e keni një se? A të thëmë bashkë me kompjuterin. Gjuhën angleze bashkë me kompjuterin duhet të zotëroj. Qfar nga kompjuterin? Duhet të di ai Office, ose të di PowerPoint, qfar të di e? Ato ka një program special kamarier, që e përdojnë qdo klub edhe e thjesht duhet të për porosin, edhe fund të aplitoj dhe dhe rinë që e kajnë. Kjo është ISO-V basic, të me tërë, njohje bazike të tërë. Ja, e fusën edhe këte pjesën kompjuterike dhe other devices. Tu dhe me të... Ja, nësit për diçka më të avancuar se sa programi që të bremi tonë. Në tonë, në një të përgjishme të shra kajtë? Të jetë bashkëpunës me kolegët? Mësoj, bashkëpunimi? Bashkëpunimi është domosdoshme së është e përgjishme? Si me ndonë ju? Është e domosdoshme. Në që ose në grise diku i shtanë kohës, është konfliktuos, përgjë ka eksperiencë të mirë, ka eksperiencë pozitive, duhet të mbajnë punë? Ja. Sot në botën globale dhe në botën ku ne varemi nga ekipi tjetër, ku me thënë, nuk është mund të gjesh një punë ku individualitetin futë bjenë pak. Me thënë, sot jemi ne pjesë për përës e një ekipi më të mafë. Ju, kamarejnë nga kush varët? Kamarejnë nga kush varët? Nga barakiri. Nga barakiri. Në qoftë se ju zinë komunikoni, me thënë, të kesë në klientëve dhe filonit e një konfliktuos, nuk keni për të gjithë bashkëpunimin e kamarierit. Majdëm, bashkëpunimin është të mëzdojshme, një përkishme. Jetë bashkëpunus, jetë pjesë integrale e timi, o ekipës. Po tem të punoj në ekip, të punoj në tim. Të di të punoj në ekip, në grupë. A, të punoj.
Tjetër, kemi një tjetër se. Të jetë i rregullt ku futet kjo? Në të jetë i rregullt, e pëlqyeshme, është e pëlqyeshme. Si ta formulojmë këtë, të jetë i pastër, të jetë i rregullt, të ketë të rregullt në pamje, të thonë të kesh prezencë i rregullt. Ja, okay, prezencë, pamje, këtë kjo është pjesë. Jo, pjesë është e imazhit. Të ketë imazh, domethënë mund të ketë një imazh të bukur, të mirë, të jetë i gjatë për shkak. Po ka, është ka bëj këtë me pamje ose jo? Imazhi. Jo, jo, ne ka të bëjë me pamjen. Ne jetë i rregullt. Të prezantoj lokalin, marrë kaq, ai do të marrë. Po kjo varet shumë nga personi. Kjo varet pastaj që do vinë te fundi, do jepaj, jepaj një këmishë me dëvojë. Kjo është më tepër pjesë, u them te pamë që ai të di të ta mban turpin, të jetë pastër, të jetë i prezantueshëm, mos vinë me thonjë palara. Kjo është pastaj pjesë individ. Ajo uniforma për branding dhe për prezantimin është pjesë e lokalit. Su mu të marrë nga shpia të bëjshë të kishëra me logën e kompanisë. Pa e përthëm prezenca dhe pamja që ka të bëjnë me individin, një që ka dhe me lokalin. Ju kejnë di qka të shtoni nga pjesë e të mos doshme? Ok. Êshtë mosha. Mosha. Êshtë kriterë, kresor mosha. Mosha. Pse nuk duhet të jetë mosha e të mos doshme? Në fakt është, se unë duhet të kemë një person që është i ri dhe... Se, një farë në është diskriminim. Diskriminim, është diskriminim. Mosha, gjinia, informacionet personale, janë diskriminim. Nuk i thua do fujtë në intervjist, jo, unë do të marrë ty në fund, sepse kemi 25 vjetë. E faktorizon, e futën në vendimarje, biko nuk i thua do të në këte mënyrë. Në dhe gjeni një justifikim tjetër, që personin i ka përmbush, e dhe të që dhe që o më falë, po më kam dikant që është mëjë mirë se ju, e dhe të martirë. Mosha nuk mund të jetë asë njërë pjesë shpallës punës. Êshtë diskriminim. Në Europë, edhe kam thënë edhe e kaluar në prezentim, ka një liqë që Data Protection Act, akti i mbrojtjes dhënave personale. Dhe nuk e lejon punë vëzën që të diskriminon tjetërin në bazë të gjinisë, në bazë të moshës, dhe në bazë të bindjeve personale dhe fetare që ka personi. Ju mund t'i mendoni, mund t'i futi në gjykimin tuaj, se atoni e s'mon të shprejni publikisht, qartë. Pa e moshën, ne do e keni më rasysh, për mund t'e fusën dhe shpallu e punës, të jetë poshtë 25, të jetë me i mëjnë si 25 jetë, nuk e themi do. Ne mund t'a të nëse Shqipërinë, Balkanë thuhet, po tani ne po mund t'ojnë flasin për një diçka që është pjesë e teorisë, nuk duham që ta thomi ndryshën. Moshën deli, jashtë. Edukata etikra e punës? Etikra e punës e jetër dhe kompanija. Pese si, një person për shumë dhe që s'ka etikra e punës e ti nuk mund të... Eksperienca e fusën. Fusën të eksperienca. Eksperienca e ka me dhe etikën edhe moralin e personin. Korekcija. Ju thatë parë të shkallë dhe gjojnë ke fristit në edhe në shumë e zë. Fleksibilitet e fëqin, po korekcija... Edhe këtë eksperienca, po ajde fusën e këtë korekcija. Korektesa. Sa që ke dhëmë pas fjallë të... O jo. Fleksibiliteti, që farë është fleksibiliteti? Orarët, mund të punoj, të një bashkë, të parët si... Po, ka raste për shumë, kam ajerë të zëvenson një me tjetërë, da? Në gjithë dhe ta që të gjithë, unë mundëm sepse jam i smuë, se kam një halë personal, duhet ju të vijë dhe zëvensonje tjetër një person. Ata është dhe mosha, është për të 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 Fleksibilitetin e... Iii, me shkusë, për t'i ka teror, të merë. E përkyveshme, se s'kemi asinke e përkyveshme. Qa më ndonë ju? Arsimi i mesëm. Arsimi i mesëm, bravo, dojnë. Arsimi i mesëm profesional. Tani, nuk mund të themin e dhe gjohëm, duham dikush të kesh shkollë lartë, edhe shkollë lartë mund që nga turizmi, se nga gastronomia. Kemi ju? Shkollë gastronomike? Turizmi. Turizmi, okej. Ne me rëndësishme se formimi profesional dhe arsimon është kjo të janë. Kjo është me rëndësishme, se mund të kesh një person me formim universitar dhe mund mos ke të asë në ditë punë e eksperiencë si kamarirë, të jeshtë e ditë teorinë. Kjo është me rëndësishme. Po edhe po pati një shkollë arsim të mesër, mund të sish nga
profesioni, shumë mirë. Top. E bun akoma më të mirë se e di pjesën teorike me pjesën praktike. Tjetër? Ta marsim pjesën, se që në fusim e... E karizma me dojnë. Karizma. A i shteti që përvete atjerë i këshu e si imërzitër ose qa dhe të rejtë? Ja, e futu të prezenca, të korekcija, të fisa. Jo, mënyra e komunikimi të shumë shumë. Ja, në fakt e komunikimi. Fakt e komunikimi. Vëtë të përkyshe më duhet e vëtë. Skeni? Skeni pashë. Ajo është të zanë. Ajo është të zanë. Nuk e me në dotë, sepse e vizemi që nuk e i pashë një aglit, por i themi që për ajo është të zanë. Jo, po ka dhe kata, për shumë të mos jetë të bukur, po një person që merë në kalesër, ose edhe karizma, po dhe merë në kalesër, dhe mba vete, në është automatikisht me i bukur se një person. Që e përmua një kjumë, dhe me hapi një kujë lokalë. Në shikoni si që përshomë një kamarinë dhe përmundojnë që asë mishë të mojë që kemi një shpallje pune. Imaginami ku bëjnë në to bërime njëzore një shpallje pune për një person me formim universitar, shkollar, të kërpon shqites, janë ca profesionet që janë deficitarën të tekë dhe duhet në vërtet kemi shkallësit dhe asë një mbaje për kemi pjesë e kompanisë. Dhe to të bërime njëzore dhe to që janë bëjnë me këto pun, hargjojnë shumë kohë në krimin e shpallje punës, në mbede CV-ve, pastaj dhe seleksionimi, në fund në intervistimin e personaj që i të të kemë pjesë në kompanjë. Uf, shumë e din nga eksperiencë e ime, për një person që nëjë në fund praktike, më duhet së të rritë këtë për dhjath që bëjë një proces të tërë, për një fund praktike. Kur të bëjë pastaj fund praktike me eurorat pilot, në shumë që të nëzisë, në kompanjështë të atërë është dhe interesi më i madhë. Që kemë shpetë flasin për kategorit e CV-ve. Qa du të kemë një CV? Përsta e një gjurë në fundit, po a i do të flasin akua konkret personit. E më një pilot i personit ku shkon në pjesën e CV-së? Në fillim të faktës, bravo. Kjo është pjesa ku është pjesa e CV-së. Tani, ja, kam parë shumë herë student, ka për CV, edhe e fusin lartë kurikulum vitae, si titull të dokumentit. Duhet të jetë kurikulum vitae, se... ose rezime, nuk është pun opcioni, është pun teorie, ose po, se jo. E shdo jo është pun opcioni, po, tani klasin për gjerë që janë të dhëna. Janë po, se jo. Jo, pse jo? Se vetë tjo nga pamje është... Nga pamje, dokumentet të rëgonë që ka të bëjnë prezentim profesional të juaj. E dyta, ju kur dërgoni CV direktor motivimi, thoni, ndërruar e zotëri Ademi, drejtori një kompanije, me kontribut të primeri, kur dërgoj CV-in time dhe letër me motivimi. Skeni pëse i thoni tre herë që të gjohë dhe kjo është CV-a, pra, dhjet nga komunikimi informatik që kërë në kompanije që pëtë fejtë për CV. Emër, mbiemri, adresa, gjithmonë edhe pse është tajrë nga moda që të kjerë të adresë fizike, me përtojë gjithmonë dhe fizike, celularit dhe e-maili, ju lutem, në e-mail mos veni emra të quditëshëm studentësh, se ka patë raste kur unë kam të gjuar best boy, best girl, gmail.com, mos e kalli unë Ronaldo Kaj, personaj që fusin i dhe të vetë, në për e-mail. E para, nuk është profesionale, nuk është profesionale, që komunikoni me një kompani fusë një best boy, best girl. Dhe dyta, ato që kanë, kompani që kanë filtr të lartë sigurie në e-mail të tyre, këto i fusë si spam, si junk, i tajtë si junk. E dhe zakonisht e mund të mund të mbis një rrasë të komunikoni me një konferenës të potencial, dhe Josef vëzot një shuenësh. Pa ndaj të këto doj e-mailesh, accountesh, në bani për komunikimi intern, në njëtë jush, nëse i komunikimi informat me profesional është emër, qdo loj kombinimi i emrit dhe mbi emrit në Hotmail, në Yahoo dhe Gmail. Visar.ademi, ademi.visar, v.ademi, këta kombinime të ndryshmet emrit dhe mbi emrit. Njëtë mund bani në këto tre accounte, pse? Sepse këto gjithmonë kanë qenë në trek për sa vite më dhe kemi indikacion që do nuk do jene dhe për një kote gjatë dhe mos përdojmë një që se kemi të universitetit sepse unë ka përdojmë për para njësa referenzuit
në Angli për shembull, edhe kur përfundon kur diplomohani, merrni një email nga IT-ja që thotë që dëgjoj pas kësaj, keni 3 muaj kohë ta pastroni akauntin tuaj sepse do akaunti do mbyllet. Nuk e di se si i keni këto rregulla këtu te ju, por gjithmonë përdorni emailin tuaj privat. Se ka raste për shembull që rekrutimi me një kohë të gjatë, edhe ka mundësi që ju të aplikoni më shumë para përfundimit të shkollimit, edhe të komunikoj kompania pasi pasi keni e keni fshirë akauntin, pasi pa kam fshirë akauntin tuaj të universitetit. Prandaj mbani gjithmonë akauntin privat, Hotmail, Yahoo, Gmail. Fshja. Detajet më të folën, edhe kjo që është rëndësishme shumë është qëllimi, qëllimi që çdo kush duhet të ketë në qëllim. Pjesa e qëllimit nuk duhet më tepër se dy fjalë, një ose dy paragrafe. Çfarë jeni ju? Dhe çfarë tendencë, çfarë karriere doni të bëni të ardhmen? Do të thonë, unë menaxher me një background të madh në sektorin e konsulencës dhe tentoj seeking, looking for, kërkoj, do të ndrej këtu për shkri historiatin tim, çfarë lloj avantazhe, çfarë lloj kompetencash mendoj që kam unë, mendoj që kam unë, çfarë se si përshkruaj unë, dhe pastaj kërkoj që të bëj një lloj futem në një kompani, një bank, sektorin financiar ose sektorin privat ose një kompani prodhimi ose çfarë profit nga një ekonomist e ndikit. Përzirë, ose një kompani IT, ose në programim, ose të një qëfarë. Qëfarë dëshironi ju të jeni pas të diplomoni? Kjo është pjesë më dhe, unë jam filani, student me komisëtarët lartë, e me thamë komunikushëm, dhe lider i universitetit, kërkoj që të kemi një lejtë pozicionin një kompani private të IT-s që merë në programimin dhe gjuhet programuse XY dhe Z. Është mirë që të keni një lloj qëllimi në CV. Sepse në gjatë kjo ju identifikon dhe definon kompanija ku duhet ju të putëni. Tani, pjesa tek unë, në kjo se shikoni është eksperienca e punës. Sa këtu nga, në prezentim, unë them edukimi. Shikoni edukimi, përvoj e punës që e pastaj. Pse është të punë ndryshë, a prezentim është ndryshë? Është ndryshimi i radhitjes. Në një shpikur e të rrash që kanë bëhë është fakti se pësit kemë një 7 vjetë eksperiencë dhe është një regullë si të është i shkruar. Që një person që ka 7 vjetë eksperiencë si kur shkruat lartë për voja pasaj e duke kudu. Ba, pasë të mërë. E në bëllë të zushë së Edukimi e vjen gjithmonë në qëmë se nuk ka shumë për voj punë, eksperiencë punë. Dhe përta e fundet fa e edukimi, pas të mekanimin e kohës, kur ju e keni eksperiencën e duhet dhe përgojnë e punës nga sektorin privat, publik, ose nga një punë vulletare, ndryshon radhizja. Pse? Sepse kompanisë intereson qëfar lloj kompetenca që praktike keni ju. Jo qëfar nëtë pesatare keni patur për 7 vitere. Sepse ndryshon të vijë, ndryshon profesionin, dhe është më dinamik në bërë në kohën globale. Këtë nuk interesonë që si kemi patur ju 9.9 para 10 viteve, e në ndërkohë që si kemi patur asë një eksperiencë punë. Vetë fali që si kemi jetër eksperiencë punë, përgonë shumë për kërën kërën kërën. Si jemi proaktiv, nuk jemi aktiv, nuk keni në gjenë dur, entuziasme dur, e pa dhe nuk mund të jetë për të gjenë dur. Në kjo se ju, i kemi jetës në të mirë, dhe keni eksperiencë në burë, përvoja punës për të parë. Ka të rëpallit si e që arritje të duaja në një vend punë. Pa i përgjë që është, ne jemi student, nuk kemi përvoj punë, qatë fusit të përvoj punës? Qa kam thënë e rekaluar? Aktivitetet të ndryshme në shkollë, si për shembu? Punë vullnetare ose jo vullnetare, ose aktivitetet shkollore? Ka tre lloj përvojesh. E para është, me thëmë, keni e të gjatë të gjatëve që keni në një semestr, shumë nuk e dhe kemi punë në grupë, studime, ose ulumtime, ose dhe një punë që kërkon të komunikoni dhe të punoni me një grupë kolegjësh o studentësh. A që ka një set cilësish, asish, që ju i testoni, komunikimi, leadershipi, zgjidhja e konfliktit, komunikimi profesor, grupë, e shumë rrath. Këto,
ju mund t'i futin shpare mirë në simituar. E dyta është punët fundetare, punët fundetare ku t'i mërmi, në asociacionet studentore, në punët fundetare të qendra e karierës. Dhe gjitha pjesën fundetare që i këni patur jumenta ti ambienti shkollor, mund t'a futin si përvojë punës, që i ka të bëjmë me fokusin e eftësive, cilësive dhe shkatsive të buta, themin, jo të forta, sepse ka aftësi teknike, që i ka dhe profesionin tue, dhe ka aftësi buta, komunikimi, leadershipi, zide, konflikte, janë aftësi buta, që jo mund t'i pusten si vi. Dhe treta, eksperiencia treta është internshipet, puna praktike. Në qëllë se s'kemi bërë asë njerë internship i lutëm, ta një vjen në koha e pushinëve, ose në gëllë të beharit, mërëni dhe shkuar një kompanive të shkërojnë një kursorën i unë. E thonë që në gjë unë janë filan studenti, viti kaqë, dua që gjatë kohës së pushimeve mund bëjnë një kontraktike. Kompanit e shmojnë shumë proaktivizimin dhe dëshirën e njëre për bërë kontraktike. Ato në fundë të vlerësojnë si pozitive dhe ka në mundë që t'i ofrojnë një vend praktikantit e mine. La tje kalona e shkëmbimi eksperiencëve dhe komunikimin dhe lidhjet formale që mund të me kompanin dhe gjithë më kompania pas të periude mund t'i ofrej dhe vend punë për se t'i përmonë. Kësë më teston, një një personi du dhe një ofrej një vend punë. Mos rini asë njerë pa një punë, pa një përvoj praktike këtë kosë të ndonë, që i përri studime. Jam dhe e shkollët, ju kemi interakcion me profesorin dhe me kolegët e juve, që mund që dhe gjohë kam bërë, unë kam bërë prezentimin e kësaj, e këtë në tim i mbregun, unë kam bërë kemi bërë një konflikt të atë kohë që kemi bërë të rastë të dimarë, unë kam kemi personin që i kam gjithë në konfliktin, unë kam kemi personin që i kam bërë kërë një informal grup, kompani, janë një set apsish, ju mund t'i fustin si përvojnë punë. E dito është pjesë vullnetare që mund të shkëllit, ju mund të tëroni në kohën duhe, dhe është puna përse puna praktike, të cilë ju mundësojnë duhe që të keni ca aplikime praktike dhe teorive, dhe teorive të e teorive. Kjo është pjesë për përvojnë e punës, ndërsa tek edukimi, ka të bëjme, dhe thamë, gjithmonë është pjesë e lartë, që të thuhet, okej, Universiteti Marin Barleti, fakulteti ty. Tja, si duhet t'i e normalisht. Êshtë gjithmonë vijet eksperiencë e fundit. Pse eksperiencë e fundit? Dhe që ose keni doktoratur, vijet doktoratura, e ose keni master, vijet masteri, dhe që ose keni shkollë të mesme, një shkollë e mesme. Pse është përvoje e fundit e para? Sepse kompania, kretojnë për njërëzorën, nuk ka, mësë të rishtë, si pas një teorie amerikane, ka jo më të përse 30 sekonda për të nëzoj një CV. Drejtorë të për njërëzorën, s'ka më një CV, nuk të nëzoj. Tani në që ose drejtori, lezon që kini ju MBA, Master Business Administration, nënkuptohë që ju keni fakultet, nënkuptohë që keni shkollë të mesme, nënkuptohë që keni shkollë fillore. S'kejmë se fillore nga shkollë fillore dhe shkollë mesme, dhe pas taj jeni përzitin konfus. Nisa gjera, unë fakt nuk kam shkollë mesme, fare, se nënkuptohë që, se kanë të ekipin një pektunar, u t'kesh formimin primar dhe sekundar. Kjo është e para, dhe e dyta, aje që duhet të them unë, është që, kur ke një ekspervoj pune, që punë vullnetare, qoftë punë praktike, ju lutëm, shkruajnë në këte mënyrë. Cila është mënyrë? Prezentoni shkurtimisht pak se qarë pune kemi bërë, edhe kjo që me intereson mu është impakti. Keni vajtu ju në punë të torë edhe keni din statistikë, ose keni bërë në impakt. Cila është impakti? Qëfar keni bërë ju në vendet e punës? Keni bërë në tim tregu? Keni patur një ideje dhe ideje në prezentuar për shpala kolegëve punës. Keni bërë një trajnim specifik që ndoshta punës e ka vitur ju e keni marrë nga shkolla dhe keni prezentuar si zgjidhje në atë kompaninë. Dhe një praktikë pozitive, diçka që ju i keni dhënë kompanisë. Edhe më besojnë që çdo kush nga ju ka nga diçka.
që mund të aflojë CV-n. Punë vësi, kër e merë CV-n, gjithmonë këtë e lexon. Çfarë impakti keni patur ju në punë? Në qoftë se keni puna praktike kjo, puna praktike kjo, thjesht e listuara, ju u tregoni jashtë mbështesë për kompaninë. Thjesht tregon që ndoshta jeni më keni patur lidhje më të forta edhe keni bërë disa lloj punësh praktike. Impakti është ajo që më intereson më. Dhe impakti më impaktin mundohen të fusni edhe numra. Do të thonë kam bërë përlumtim të tregut, edhe në atë përlumtim të tregut kam kontaktuar 25 kompani. Kam bërë një pyetësor dhe pyetësorin e kam plotësuar 35 drejtorë kompanisë. Kam bërë kam dhënë një ide dhe ideja e ka patur të impakt, do të thotë thjesht mundohet të bëni kombinim cilësor dhe sasior të impaktit tuaj. Ndoshta tani është akoma herët, më po si vjen edhe Laura ka një kopje të CV-s. Dihet mund të ketë kombinim i cilësor dhe sasior i informacion. Qarë mund të kjetë? Përvej, trajnimet. Trajnimet duhet të futet në CV, sepse janë shumë të rëndësishme për shkak për rreth formimit të profesional. Edukimi është pjesë formale. Pjesë formale të rezot më fund, të diplomoni me një diplom, që e një ministri arsimi, që e një për një sektorin më të shumë rratë. Trajnimet janë janë formime profesionale nga tregu jo formal. Dhe tonë trajnime të gjitha që i përgjit nga shkollës. Fillimisht ajo duhet të jeni selektiv, të çdo trajnim që shkoni ju e shikoni me interes, duhet futet në CV. Me kalimin e kohës, do shikoni që CV-ja nuk duhet të përmbaj çdo lloj trajnim që vi marr pjesë. Dhe pse keni ashtu atë mund duhet të nisi fajet fusi trajnime. Do mundoni të futi edhe ato trajnime që kanë të bëjnë me vendin e punës ku ju aplikoni. Vetëm me atë lloj, nëse keni aplikoni në një bank që është institucion financiar, dhe i futi vetëm ato lloj trajnime që kanë me atë lloj atë vendin e punës. Pse? Sepse CV-ja nuk duhet të jetë më e madhe se dy faqe. Dy faqe. Kaq është maksimumi. Vetëm për profesorat, për persona akademik, dhe për persona publik lejohet të profesorat dy faqe. Pse? Kam thënë edhe herë kaluar. Pse profesorat u lejohet që të kemë të profesorat? S'ka ato limit. Sepse pedagogët kanë shumë shpallje, kanë shumë publikime, kanë shumë libra që japin kontribut shkencës. Dhe nuk mund të thua që gjithë mund të heqë këte libër, ose këte publikim shkencor, ose këte pjesëmarrje seminar, vetëm sepse ma limiton në hapësirën e tuaj. Çdo lloj kontributi për shkencën është mirëseardhje. Prandaj, punëtorët shkencor dhe shkencës u lejohet që të kemë të rësut i faqe. Student, drejtor kompanish, çfarë do lloj personi i dhe të faqe të kemë. Prandaj, kjo si fundet e gjitha, trajnimet, do të jetë jashtë provizës të faqe. Mani, ka një shperë që është keep it short and simple. Se kompania përveç informacionit do të disë si ju prezentoni vetëm, në një arsye të limituar. Edhe për fund, thamë, interesat, pjesën personale, pjesën humane, normalisht duhet të vendos një hobi të cilat kanë të bëjnë me punën grup, kanë të bëjnë me menaxhimin e stresit dhe kanë të bëjnë me dhe nëse si ju integrojnë një ekip. Këto janë sport për shumë ekipore, që është futboli, basketboli, handboli, volejboli. Edhe për njëse nuk i doni, është thjesht jemi politikli korekt për t'i futur në CV. Ose ka të bërë dhe njësa hobi që e zhvillojnë shumë logikën e personit, që për shumë shahë. Shahë është në gjithmon hobi për shumë që e ndihmon personin të zhvillojnë logikën. Edhe është si pjesa e kompanisë, dhe ju përin revizje, kundështaj për një vizet tjetër. Ju bëjnë të dyta, për të bëjnë kundështaj të dyta, me ndoni për 4, për 5, dhe në kështë punë e sektorit privat. Ju në një shfimin, kompanija bëjnë një vizet tjetër. Ju në bështë të bëjnë reklam, keni një reklam pak ma agresive për promovimin e produkteve, nuk është se konkurenca rinë, në ndoj për që dhe ju shef një vizet si komunikoni me klientët. Ato për një vizet tjetër. Mos fusni se të kam parë në CV-ja hobi ime është PlayStation. Se të regon që ju jeni person i vakët, nuk ishë lidzoni e fësit, gjithë shka që e bërë njërë është komunikim me televizorin,
që ndoshta me këtë vëmë globale dhe kone në mundësive dhe oportuniteteve, është mund bje kohë. Të rohë shumë e ka e të rinduë. Mos kusë një këshu, e i themi wacky hobbies, që nuk i din kërkush. Dhe informacionet e fundit janë informacionet që gjithë mos i dhja përfundohet një fjali, edhe këte du të apunoni shumë që të keni, referencët. Dhe të gjithë mon, unë kam referencë të shkëllqyëshme, të rekjotëse në kërkohet, mund të avëm së pozicion intervjistë. Referencët ku nuk vijet në CV. Kujtet se kam parë student, në ty fajtë CV, pas e ditë fajtë të referencët. A referencët të i për në intervjistë, bashkë me diplomat, bashkë me certifikatat, bashkë me gjitha informacionet të këndësirës e tjerët. CV-ja është dokumenti që ju futën juve në intervjistë. Intervista është pastaj procesi ku i e fitoni punë, nëse mund i punë. Pandaj, fitoni intervistën në CV, e pastaj ku në shkojnë në intervistë, ku të njëtë me një dosje dhe i mërë letrën e motivimit, faqë të mërë të të mërë njërë, certifikatët, diplomat, gjithë qka që keni ju si shtesë, për të bërë akvamët më të mirë prezentimin i lojë format. Ta një shpaka shumë, New York, presta, zaś do, no już mogę...